الشرعيه الكوريه من السودان، الشام الكوريه من مرام، هذا كان يورا الباص نصا باص شكون بطوا اصور كابا دي تكي مني ابو كيو شتا باص دفاتي داش مسلمه يا صوت كاشتا بي تندرو دريتا فناصي شوم تياب مني دي Po, unë ju the që sot, dhe thët mund të vizitoni muzeun. Materialet periudës lirjes Prizreni fillohet nga marja teritoriale administrative e tokave shqiptare në Kuzhinë dhe Osman nga vilajeti i Shkodrës i Kosovës, Manastirë dhe vilajeti i Janinës nga 4 kryeqytetet e 4 vilajeteve veprimtarit të ndryshme stenda vijuese karakter në tokat shqiptare është lufta rusë Osmane 1877-78 është Komiteti i Istanbulit, Traktati i Shën Stefanit, Fërëdimi i Lirjes të Prizrenit, pasaj në vazhdim kemi po që pasku kjeve të Lirjes të Prizrenit, për të mund të të rrëtë për kësi të mbanime të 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 lirë e Prizrenit ka të mund të e sesaj, është Jakshar Shkupi, Jakshar Shkupi, kryetari i parë Shkupi, Shkupi, pas Lirjes të Prizrenit, pas Lirjes të Prizrenit, pas Lirjes të Prizrenit, pas Lirjes edhe kemi kongres në Berlini. Stenda vijuese atje vazhdon me aksionin e Djakovës, vrasjen e Mehmet Ali Pashmatorit, edhe të Abla Fajtrenit. Kemi mbrojtjen e Plavës dhe të Gucis, mbrojtjen e Hotit dhe Grudës, mbrojtja Uqinit, edhe kemi themelimin e komitetit të shkrujtër i shkronja shqip, respektive shqytërije të shkrujtër i shkronja shqip, në vijin të një mendimin politik dhe kulturov. Njime të nështë e shtatë të nërë, dhe të të këtë 30 vite para kongresin manastirit. Kemi mendimtarë të të lejtë kombi shqytarë, është dhe pasën përshëri cili ka shuatë simpatën në atë kohë, Mosqini Kisha, Gjania, Feje, Shqytarë dhe Shqytarë. Kemi Tora Bisjen, ose Nena Gjikan, një dhe këntarë e shtuar Shqytarë e cilja ka vetur në mesin e Arpresh, respektivisht e Shqytarë dhe të në Rumani dhe Hungari. Edhe kemi Rilinda si e shtuar e cili ka vetur në mesin e Arpresh dhe të Italisë dhe në Gjerat. Këtu në vomën tjetër kemi periudën e shtonë e pavashtisë. Soni edhe veprimtar, diplomat, tuj dhe intelektual. Tu kemi tre shkupjanët të tili ka dhënë kontributja e zakonshëm në shmallë në kavarësisë të shtetit qytar. Është Alishe Tjeçkupi, komandant i pari, ushtu i spaf qytarë në qeverin Ismajt Gjemali. Është Emil Gjeot, jali i Jashar Bej Shkupit, i cili ka marrë pjesë në punimet e kongresit manastirit, edhe si intelektual, po edhe ka përkra materialisht realizimin e kongresit manastirit. Edhe poshtë kemi një hoqë i cili e bashkë me pjarë dhe prej Morane ka jetu në Shkup Sejti, Gjith Hoqën, ka tjenë kundërshtari madhi kongresit të alfabetit, madhona shkuridju, ka pas e ka gabu, ashtë pendru, ka tjenë dore djathë asën Prishtinës, ka tjenë kash masën Prishtinën, ka përkra alfabetit e rrë. Tu në këtë stendë për e të kërëngritit e mëdhonë të Osmanëve, 1910-1912, kemi u dhecë të kërëngritjeve, Det Gjolluli, Sabulletini, Idris Seferi, pasaj Ljuq Gurakuqi, po është Beran Curi, Sviro Belkameni edhe Marem Rushiqi. Kjo është siri originali e... Kjo është Hasan Prishina, dokumentat Gjermane. Kjo është Beran Curi në Shkup, kur e kam qëllu kërë të mbjetë kushtë në që në të mbjetë. Kjo është këthimi shqiptarë në për vendet e tyre, do të stacionit trenit në Shkup, ku simbolizohë faktisht këthiri në shqiptarë në vendet e tyre.
Kjo është një hartë etnike shqiptare propozuar prej administratës britanike 1911, ku edhe shkupi është në Shqipëri. Është kongresi historik, respektive kuvendi historik i Vlorës, 28 nëntor 1912, ku janë pjesëmarrësit, ku është pa pavarësia e Shqipërisë. Këta në gjithë pjesë marës. Po, po, nga ditë gjithë, nuk jam bargjitë, se nuk e kemi ka të shupit, se në qatë i shumë. Shupit janë, nuk jam, të e dhe shumë, për e shumë, për e gjuka, e për e gjuka, po, për e gjuka, po, për e gjuka, po, për e gjuka, Kjo është lista e deputetëve shqiptarë në Parlamentin Nacional pas revolucionit të 1924. Kjo është shënimi, manifestimi i ngatimit të manastirit i Ljetë, të tia një arcipelë që ka të komisionin që në turë. Tu kemi disa kërën rritës që të gjithë ka fitarë, mirë po... Papa, kje ka fitu në resën, me garnizonë në resën, kje ka fitu në barë revolucionin që në turë, kërën në gjithë të tërë. Shqiptarë janë dhejtë revolucionin. Tu kemi disa kërën rritës që të gjithë janë shqiptarë, mirë për një përshkut francesi për atë që bulgarë. Ne ka pohë që nuk të e paracetë si bulgarë pasi, kurse këte e paracetë si në oficer të John Turke, Turke 3, kur që da si arsë kanë bëjë qeleshe, prisë borë. Ky vojvoda bulgarë kje është këtu i njëti, në mesin e kërën rritëve shqiptarë, dhe këtu është pak i njëti, sonë si kam qizë atë përkipë. Kjo ka qeleshe si Qërgjistov bulit. Kjo është qeleshe jugut, kjo është qeleshe jugut. Shqipërisë mesë dhe jugove. Kjo është disa harta që janë bërgjime për 3 vitin e mëzëritik, që bëjnë që e përbërgjën etnike dhe përbërgjën konfesionale të përbërgjësit. Kjo është në Tereza, kjo është në Kostivori. Kjo është disa akt vendime, akt gjykime që i kanë dënu dhe printarët të mëndëshës. Kjo është për Suleman Suleman, se i një orë si Sulhorka. Kjo është arif kapitenin që të tolë, kjo janë dy në fejnë të madhe dhe i vogjë. Kjo janë nevrojësit e gjionë Shqipë në shekullin e kaluarës, dhe vitet 20. Kjo është flamur i Lyftarak i Dibatës 121 në Shqipë në Dorët Kosovës, në nëmëllorë si Kumanorë. Peshk. Kamerman, na tregoj pa më mjaftueshëm dritë. Po, është më një më vërsh. Këtë kandidatët mund të rëndikeni për bashkë Artanit edhe Ejupit. Ejupi bashkë me Ejupi Artani edhe dritori le tjenë për para. Okay.
Kisha knatësin që ti pres kandidatët për deputet në zonën 1 dhe 2 të Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilët shprehën interesim të jashtëzakonshëm për përbajtjet këtu në muze, për të cilën gjë edhe u falenderojmë dhe u dëshiroj shumë sukses. Fushatën zgjedhore për zgjedhjet e parakoshme të 19 dhjetorit e filluam aty dhe ku e kemi zana fillën si Bashkim Demokratik për Integrim, pra në UÇK, dhe bashkarisht me deputetët e zonës 1 dhe deputetët e zonës 2 vizituam Muzeun e Lirisë, Muzeun e UÇK-s, për shprehur respektin tonë për veprën e tyre të lavdishme dhe për të zotuar që do të vazhdojmë dhe të realizojmë amanetin e tyre drejt arritjes së barabarësisë së plotë në Republikën e Maqedonisë. Siç thash dhe më herët, zanafilla e BDI-s është ushtria shërimtare kombëtare dhe merita e ushtrisë shërimtare kombëtare është çdo e arritur e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Ne si deputetë të ashëm në kuvendin e Maqedonisë do të vijojmë punën e nisur nga lufta e lavdishme UÇK-s e transferuar më pastaj në veprat e BDI-s dhe të kryetarit Ali Ahmeti dhe nëpërmjet aktivitetit tonë të përbashkët besoj që do e arrim qënimin tonë të barabarësisë së plotë në çdo aspekt të veprimit shoqëror politik. Ne fillojmë si çdo herë pasi që themelum këtë muzej të shqiptarëve të Shkupit dhe Maqedonisë. Nga këtu është baza që duhet të mësojmë edhe për gjeneratat e ardhshme që të mos të harojmë të kalumën, që të ndërtojmë të ardhmen. Muzeu i UÇK-s në vete përmban shënime historike të shqiptarëve. Ne si bashkë të listës së deputetëve për zonën 2, bashkë me kolegët edhe të zonës 1, fillojmë nga baza e cila është bazë e shqiptarëve për përgjegjësinë në Republikën e Maqedonisë. S'keni pyetje? A do e sinë la se kemi tash? Na ka çarshi? Tam.